Përshëndetje nëzënës të dashur. Mirë se po të akohemi për sëri, por tani më, ne së bashku do të zhvillojmë një njësi të re në një lëndë tjetër. Njësin e re së bashku do të zhvillojmë në lëndën shoqëria dhe mjedise. Njësia e re titullohet dhuna fizike, verbale dhe psikologike. Çfarë pushjeni në këto fotografi? Shohim dy persona, po jo, një fëmijë cili duke që është i friksuar dhe një të rritur i cili është duke i bërtitur, apo jo, duke e qortuar. Edhe në fotografinë e radhës diçka e tillë. Ndërsa në fotografinë tjetër shohim dy persona, njëri prej të cilës është duke ushtruar dhunë. Por, çka është dhuna? A keni dëgjuar më herët për këtë gjë? Dhunë, nëse të dashur, është çdo sjellje apo qëndrim që e dëmton mirëqenien fizike, emocionale të një apo disa personave dhe që ndikon në zhvillimin normal të individëve të ndryshëm. Llojet e dhunës. Ne kemi lloje të ndryshme të dhunës. Kemi dhunë fizike, dhunë verbale dhe dhunë psikologjike. A thua vallë, çfarë janë këto? Dhuna fizike, çka është? Dhunë fizike konsiderohen sjelljet si rrahje, goditje, përplasje, shkulje e flokëve e tjerë. Do me thënë zënës të dashur, të gjitha këto veprime janë dhunë fizike. Po dhunë psikologjike, çfarë është? Dhunë psikologjike konsiderohet sjelljet e qëndrime që konsistojnë në fyerje, përbuzje, etiketim, përçmim, nënvlerësim, kërcenim deri në jetën e viktimës. Do me thënë, të gjitha ato sjellje të cilat ne e fyem dikë, e përbuzim, e përçmojmë dikë, janë dhunë psikologjike. Ndërsa dhunë verbale, më shpesh është e emërtuar si abuzime verbale, është një shumë llojshmëri e zakonshme e dhunës, e cila përfshin akuzimin, kërcënimin verbal, urdhërimin, parregullësit, heshtjen, fajsimin, kritikimin e tjerë. Pra, të gjitha këto veprime të përmendura e konsiderojnë dhunën verbale. Dhunat e fëmijat. Dhuna ndaj fëmijeve dhe keqtrajtimi psiqik i tyre paraqet problem global, sepse ajo është një sol moral dhe etik ndaj vlerave tona më të çmuara, fëmijeve tanë. Shteti është i obliguar të ndërtoj mekanizma që të ullë shkallën e dhunës ndaj fëmijeve, sepse çdo dhunë që ushtrohet drejt tyre, lë pasoja për ta, dhe ndikon në gjithë shoqërinë. Do me thënë zënës të dashur, dhuna ndaj fëmijeve është një problem i cili është i pranishëm në tërë botën, sepse a i prek vlerat më të çmuara të vendit tona, po. Jo fëmijet, jeni armija e vendit ton, andaj ne duhet t'ju ruajmë dhe t'kujdesemi për ju. Tanje, shteti duhet që t'i ndërtoj mekanizma mbrojtës që t'a ullë shkallën e dhunës ndaj fëmijeve. Sepse çdo dhunë që ushtrohet ndaj fëmijeve, ndikon në ju, si edhe pastaj ndikon në gjithë shoqërinë. Pasoja nga dhuna. Në qovë se ndaj fëmijëve, si dhe ndaj të rriturve, ushtrohet dhunë, atëherë ajo mund të lë shumë pasoja. Në ndërto është rregullimi i stresit. Rregullimi i stresit post-traumatik mund të shkaktohet si pasoj e përjetimit të dhunës ekstreme dhe ose konstante gjatë fëmijërisë. Do me thënë, në qovë se tek fëmijët ushtrohet dhunë gjatë fëmijërisë, atëherë ajo mund të shkaktoj shregullim të stresit post-traumatik. Probleme të shëndetit mendorë. Tek ata fëmi, tek të cilët ushtrohet dhunë, ata në të ardhmen mund të kemë problem me shëndetin mendorë. Nxënës të dashur,
Përveç pasojave të tjera, dhuna tek fëmijët mund të shkaktoj edhe pasoja socioekonomike. Kjo ndërlidhet me atë mes mungesave në shkollë dhe përjetimit të dhunës, e cila shpjegon se fëmijët që vinë nga ambiente të dhunshme kanë ecurime të dobët mësimore. Sëmundje fizike. Dhuna pra mund të shkaktoj edhe shumë sëmundje fizike. Dhuna gjatë fëmijërisë i bën personat më të prirur për të vuajtur nga sëmundjet kronike në moshë madhore. Si dhe, dhuna mund të shkaktoj edhe probleme të sjelljes. Lista e problemeve të sjelljes që lidhet me dhunën në fëmijëri është e pafundme. Zënës të dashur, të gjitha këto pasoja të dhunës tek fëmijët mund të shfaqen gjatë jetës së tyre. Familja duhet të jetë një bërthame ngrohtë për fëmijët tanë, larg dhunës të çfarëdo lloje. Një fëmijë që rritet me dashuri në vend të dhunës, është një fëmijë që gjatë gjithë jetës do e mohoj dhe largoj dhunën nga jeta e tij apo e saj. Gjënës të dashur, familja pra është vendi ynë më ngrohtë, dhe nga ajo, familja duhet të qëndroj larg çdo lloji të dhunës. Sa herë flitet për dhunën, na vjen në mendje Nëna Tereza me zemrën e saj të madhe dhe me aftësinë e saj të pamas për të falur dashuri. Unë mendoj se ajo me shembullin e saj na ka treguar ne dhe gjithë botës rrugën që duhet ta ndjeki për të luftuar dhunën. Dashuria është gjithçka që na nevojitet. Dhe Nëna Tereza ka thënë, ne nuk bëjmë gjëra të mëdha, por bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Nxënës të dashur, mos harroni asnjëherë që askush nuk ka të drejtë të ushtrojë dhunën ndaj jush. Ndërsa detyra juaja është që të falni sa më shumë dashuri për njerëzit përreth jush. Miru pafshim.